Një në katër të moshuar në vendin ton vuajn nga depresioni. Sipas mjekëve psikiatër, dalja në pension, braktisja nga fëmijët, sëmundjet kronike janë disa prej faktorëve që kanë ndikuar në rritjen e shifrave. Problemet shëndetësore kryesisht diabeti, problemet kardiovaskulare, problemet neurologjike, gjithmonë në domethënë një pjesë të mirë të rasteve shoqërohen me probleme të shëndetit mendor. Vëmre, simptoma të depresionit, pagjumësi, mërzitje, të qara, lodhje, freni motor, dëshirë për të qëndruar vetëm, humbje të shijes së jetës, prishje të oreksit, lodhje fizike, të cilat nuk justifikohen me përgjigjet e ekzaminimeve, duhet të konsideruar edhe një bivendosje e një çrregullimi depresiv. Specialistët e shëndetit mendor këshillojnë se jetesa e shëndetshme dhe dieta mirë ushqimore shmang riskun e shfaqjes së çrregullimeve mendore dhe depresionit. Është e rëndësishme që të mjekojnë mirë sëmundjet e tjera, somatike, organike, sa më të qetë të jenë nga ato probleme, sa më mirë, sa më të kuruar të jenë nga këto lloj probleme organike të cilat janë bashkëshoqëruese të jetës në të moshuarit, aq më mirë do të ndjenë edhe emocionalisht. Nëse sëmundja kronike e tyre është e pamjekuar ose e rënduar vazhdimisht, detyrimisht ajo do të shoqërohet edhe me gjendje humor jo të mirë ose me gjendje depresive. Ushqyerje e mirë, një gjumë i mirë, një stil jetese sa më shëndetshme do të ndihmonte që të parandalonte problemet. Shqipëria renditet ndër vendet me numrin më të lartë të moshuarve të prekur nga depresioni dhe problemet e shëndetit mendor.